A lista është 45 minuta. Kanë folur 3 folsa deri tash 10 minuta, së bashku prap edhe zonjën Spiropali, një folës 5 minuta, 35 minuta janë konsumuar. Kështu që kemi edhe 10 minuta në dispozicion. Për sqarim. Ndriku Spiropali është titulli i një postimi, pas çdo fjale ka një vjedhje. Ndriku 5 milionësha është famoze me salarionin e ti bashkëshor, i cili tendrat ja jep enkli është i vllaj i ti. Tendrat e ujësielsave i mirte, burri i kësaj zonjës 5 milionëshe, ja jipte vllau të saj në mënyrë që të shtoheshin milionat. Dhe përveç kësaj, zonja që pasurue aq shumë në dogana, sa që ku do të aprekish para në zjerë, burin e qoj nga ujësielsi në tendrat e keshit, apo të osetës. Dhe aty përsëri, salarioni ose kushuririn. Pra, në qovë se ka një burë dhe një grua që kanë lumturuar njëri tjetrin me para publike, janë çifti Spiropali Toto. Ndaj dhe sa herë të dalish, t'jesh e binur, që unë do të nxjerr çdo aferë që ke ti, edhe pos dole ti unë do t'i nxjerr, sepse në këtë platformë, denoncimi vjedhjeve që bëni, dhe që kushtëzon të gjitha qëndrimet tuaja, është detyrë kryesore e imja dhe opozitarve. Edhe një herë, ytë shoqë, i e tendrin vllau tëm, nuk ka vjedhje më të madhe ditën për diellë se kjo. Do të them dhe tendrin. Ja ku e ke, jo. Zoti Berisha, ka mbaruar koha juaj. Zoti Berisha, ju lutem uluni, ka mbaruar koha juaj. Ju lutem, ka përfunduar koha juaj. Ju lutem uluni. Zoti Berisha, ju lutem, jeni pa mikrofon, ju lutem, jeni pa mikrofon, mos e mbani të blokuar foltore më tej, dhe ju lutem ruani etikën në parlament. Ka kërkuar fjalën për ndërhyrje zonja Spiropali. Po pa tjetër që nuk do të ma japi fjallën për të përgjigjur, sepse lexoj artikullin e një portali që e ka financuar vet me parat e të vdekurve në Gërdec. Djali ti financon portale që nxjerrin këto lajme dhe prandaj, pse u lëret? O, zotrit, lutem, qëfar kishë u lëri nga vëndi njerë? Pse u lëri nga vëndi? Dakor, dëgjohet deri në fund, në regull, dhe bollu akreve njerëzve në këtë salë. Dakor? Në fakt, ju meritoni të dilni jashtë dhe meritoni të merrni maskë për fjalën që përdoret në kuvendin e Shqipërisë. Dakor? Ju nuk fyeni dot askën në kuvendin e Shqipërisë. Askën nuk fyeni dot ju në kuvendin e Shqipërisë. Dakor? Askën.
Fjallën e ka zonja Skoropali dhe mos ndërrini më, ju lutem. Artikulli që e financon vetë me ato paratë që tham, vjen e lexon këtu si fakt. Unë e njoh kush është vllai im, sa e ka rrogën vllai im, ku punon vllai im, ku jeton vllai im, si e ka shtëpinë vllai im, e njoh bashortin tim, si jeton, ku punon, të gjitha, njoh kunatën time. Nuk jam nga ata që nuk njohin Baxhanakët, nuk jam nga ata që thonë nuk e dija që Baxhanaku im punon të biznesi djalit tim. Unë baj përgjegjësi për të gjithë këta, sepse një cent të qytetarëve shqiptarë dhe të taksapaguzve shqiptarë nuk e kanë përfituar njerëzit e mi. Që mund të thuash për të tutë, Sali? Dhe prandaj unë jam kaj serbes, dhe prandaj ma bën syri tërë. As për ato që ti thua këtu, as për ato që u lëret ndonjë nga të tutë nga vëndi, unë nuk intimidohem dhe nuk kam për të intimiduar, dëgjoje mirë këtë gjë. Dhe ashtu si që po të bëj thirje ty, të shkosh në prokurori, në spak, ku do tjetër, ku të duash ti. Për këto, po ashtu i bëj thirje edhe këtyre institucioneve të shohin me radhë familjarët të tu dhe ty sepse historia të del ndryshe. Prandaj, asnjë lloj shpifje, asnjë lloj spekulimi, asnjë lloj mashtrimi kaqitrash nuk do na tërheq nga kjo betejë që s'është në fakt me ty, por është me një Shqipëri evropiane, me një Shqipëri të drejt, me një Shqipëri të zhvilluar që ty të kalën pas, dhe ti nuk mund t'ja zësh më rrugën. Kaq. Faleminderit.